Nën ditë pas lirimit nga qelia, Erzen Breçani është paraqitur në SPAK për komunikim të akuzës. Prokuroria e posaçme mbylli hetime dhe i komunikoi akuzat, pastrim parash dhe përkrahje të autorit të krimit, i zyrtarit të policisë dhe personave të tjerë antar të grupit, që tashmë janë të arrestuar. Gjykata e posaçme e apelit vendosi të ndryshonte masën e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpie më 16 korrik. Erzen Breçani kishte kërkuar disa herë zbutje të masës së sigurisë me pretendimin se kishte probleme me zemrën dhe se vuante nga klaustrofobia. Ir zëvendës drejtori i policisë së Tiranës u arrestua në nëntor të 2023-shit me urdhër të SPAK, ku përveç Tira në pranga edhe Dedan Gjoni, i shefi i krimeve në komisariatin numër 6, Bujar Ajeti, si dhe Besmir Murati. SPAK lëshoi 11 urdhër arreste dhe ende në kërkim janë djali Erzen Breçanit, Eralbi Breçani dhe Ervin Mata. SPAK dyshon se ir-zyrtari i policisë Erzen Breçani i investoi paratë e paligjshme që dyshohet se i kishte fituar i biri në ndërtimin e heceve. Në dosjen e prokurorisë së posaçme thuhet se Breçani kishte dijeni të plot mbi aktivitetin e paligjshëm të të birit Eralbi Breçani.